Mi që jemi sërish së bashku këtu në Madam Kja atmosfera mirë shumë e rinën Jemi knaq edhe me muzik edhe me qikat e mija më të mirat në bot Po e kom edhe një shumë të dashur për mua në studio është Besar të Fazliu për të gjithë neve Edhe mirë se ri erdhe në studio Besar të Faleminderit shumë juve për ftesën, për mundësinë edhe për hapësirën që ma keni dhënë këtë emision Gjithsesi, na po mundohemi me bëhet diçka të mirë për të gjithë shikuset edhe shikusit tonë, edhe kjo është kontributi jo t'i dhanë këti emisioni, të falimderojmë edhe për pjesëmarrjen, por edhe për mundin, se na po i përgatisim të enë tema 2-3 ditë për para, e ti po duhesh normalisht mu përgatit për temën, edhe unë besa edhe na të gjithë, por këtë jave kemi zgjedhë këtë temë, cila është baja gi e fështirë, po flasim sot për besimin edhe si ndikon besimi në jetën tonë. Kja tem ka ardhë si rezultat i kontakteve të mija me përgjithësi me njerëzit, se jo vetëm me njerëzit e famshëm, e kom vrejt që në Kosovë, të shumë në Kosovë jetoj, nuk po muj me thonë, nështë ta ka ndiku pak edhe virusin, nështë ta ka ndiku rëthona që në ka ndryshu, por unë e shof njerëz të cilët e pin hapin, nuk i besojnë hapit. Shkojnë të mjeku, nuk i besojnë mjekut. Shkojnë të hoxha, nuk i besojnë hoxhës. Shtetit nuk i besojnë, policit nuk i besojnë, gjykatës nuk i besojnë, shokut vetë nuk i besojnë, gruz vetë nuk i besojnë, është dëmtu besimi edhe është dëmtu në përgjithësi një, ka në fillu kretë me thonë, ka ndryshu kohënat, ka pak njerës të mirë, mu nuk më duke që ka ndryshu kohënat, mu më duke që ka ndryshu na. Si e perceptan ti këtë punin e besimit, a është i nevojshëm për mu zhvillu na ose mu kriju si karaktere, apo mu kriju si njerëz. Qëka është besimi, në fakt? Tamam, kur jena të besimi është bagi, teme, gjon, prek, shumë gjona, shumë pika, shumë tema, nën tema tjera, që ka të bëj, ndështë në shumë dimenzionet rajtohet kja. Tu njës prej besimit në vetë vetëm, besimin në njerës, po edhe besimin në një super kuqi ose në një religion caktum. Nuk përdi se ku këna me pas fokusin paka shumë sët, mirë po përdu me njës me zanafilën e gjithë shkaje, se nështëta edhe vetë besimi është si zanafilën me një farforme e gjithë shkaje. Si zanafil, si piknisje, e gjdo raporti, e gjdo nisme, e gjdo filimit jetës, qysh prej fëmija, kur të nisë edhe kur të lindë, a i filimisht raporti par me dikon është besimi. Dhe me thonë, raporti par me nanën, ka me qenë, dhe me thonë, qaj raporti edhe kriimi i besimit. Që që të njësë prej kësaj, nështëta, one shpesh herkështu si person që diçka që du nështëta të vetja, me është pikrisha e pjesa ku gjithë shkaj e kom qef mjë qasë prej zanafilës saj. Nështëta, kom e shku largë këtë herë, se po du me shku krejtë në fillim të Platoni edhe të Aristoteli, se që që kam përceptu faktikisht që shka njësë mundo me u dëgzu aspekti besimit, qysh prej Platoni, dhe më thonë, ata janë marrë me gjonat ma elementare, ma egzistenciale. Njo për tyne, dhe më thonë, është edhe vetë besimi. Për Platonin, realiteti është, dhe më thonë, diçka e përjetëshme. është diçka për te i hapsirës edhe për te i kohës. Si pas Platonit, e vërteta është ajo që gjindët brenda vetës tonë. Dhe më thonë, kur ne orientohemi komplet në vetë vetën tonë, mirë po jo e vërteta e bazuar në opinione, mirë po e vërteta e bazuar në racionale ose në gjuhën tonë në arsye. Ndërsa realiteti është e shtrirë për te i kohës edhe për te i hapsirës, e që faktikisht na këta e quim, si pas bëtë kuptimi tem, është Zotë, jo Platoni dhe mos dëshmërisht e ka quit Zotë, mirë po në bëtë kuptimin tem po, se është përjetësia, dhe mirësia është idealja, mirë po ne jemi gjithmonë në kërkim të asaj. Ndërsa si pas Aristotelit, dhe me thonë, realiteti është i përkohshëm dhe është hapsinorë. Ndërsa e vërteta nuk gjindet pranda neve, mirë po gjindet në ato duke studit natyren, duke studiu, duke vëzhgu natyren. Nuk pajtojmë. Okej, kemi me diskutua dhe këtë pjesë.
Ndërsa mirësia ose lumturia është ajo pjesa, do më thonë, kur ti perfekcionon virtytet e tua. Është morali i mirë, është drejtësia, si pare Aristotelit, që e sjell lumturin ose mirësin. Tash, pse këto tre koncepte i zgjella, më unis me këto tre koncepte, përshkak se gjithë na synojmë fillimisht me kuptu të vërtetën, me kuptu realitetin, edhe me pas një lumturi ose një mirëqenje të vazhdushme. Mirë po, Aristoteli është në zonës i Platonit. Mirë, po pse tash filozofia na detyron neve me ndonë, është anë aspektin psikologjik, është përshkak se, si pas Platonit, ekziston një realitet ma subjektiv. Po, këtu pajtoha më në plët. Po, me... ndërsa, si pas Aristotelit, ai është person që gjykon si pas objektivizmit, dhe më thonë, është ma objektiv. Mirë po tash, a duhet pa tjetër njona ose tjetra më zgjedh? A pajtohemi ose s'pajtohemi me të dyja ondë, unë në aspektin psikologjik ose psikoterapeutik du me theksu nga pjesë ku hemisferat e trunit janë, dhe më thonë, njën dy. Është hemisfera djathtë, është edhe hemisfera e majtë. Kështu që hemisfera e majtë është aja pjesa ku ekziston ose mbizotron racionalja jonë, arsyeshmëria, analiza, sinteza, kalkulimet, matjet, pesha, gjonave, ndërsa të pjesa e të hemisfera e djathtë është pjesa e ndjeshmëris, pjesa e pasionit, gjona që na i kemi për zemër emocionale, po, përjetimet tona, emocionet, ndjeshmëria kompletë. Mirë po, personit tash, ose një individ përbohat prej të dy hemisferave, truni është i përbohat prej të dy hemisferave. Mirë po, pa tjetër që ka me dominu njona. Kjo është një dhe prej arsyjeve, pëse ndoshta dikush e shetë botën pak më ndryshe prej dikuj tjetër. Se pa tjetër që ti ka me dominu njona hemisferë. Mirë po, në këtë rast, ndoshta është e udhës me përmend që intuita, ku përbohet edhe pjesa spirituale, se shpirtërore, se besimit, është e fokusume si pas atoj që kam lexu edhe kam studiu, mes të dy hemisferave. Më thonë, anon ka të dyja, prekte të dyja përfshin të dy hemisferat. Asë njone nuk e përjashtan. Kështu, do më thonë, kështu ka nisë gjithë shka, kështu si pas filozofitë, gjithmonë se në shtanë pëtë kuptimin fetar ka ndryshe religionit e shpjegojnë ose shtjelojnë këtë te, mirë po këtu nisë gjithë shka përshka këse diri vonë filozofia ose me qenë se jemi ta shtin pushën e psikoterapisë, edhe psikologjisë, psikiatria dhe fushat psikologjike komplet e kanë do pjesën e besimit dhe nuk e kanë marë për bazë dhe me thonë derin qysh derin shekullin derit tash. Faktikisht derin shekullin 19, këto të dyja kanë shku paralel dhe janë trajtu rastet e shëndetit mendor janë trajtu prej të dyja vane. Nuk e ka përjashtu besimin. Mirë po kanë shku paralel, se përshkak se disa sëmundje, disa të lashe të shëndetit mendor qyshe cike dhe ti vetë janë trajtu edhe në për institucione fetare, edhe nga njerës që kanë qenë të thirën klerik fetar, ose qysh na i njojë ma në gjuën tonë për ditë shmëris, dhe me thonë, kjo është nda një ko, me ardhjën e Freudit, me disa analizat Freudit, masnej, përshkak se thot që feja, Freudit thot që feja, ose spiritualiteti e ndonë, e ndon personin prej realitetit dhe orienton ka vashmëria, neuroza dhe psikoza. Dhe më thonë, dy qregullime që njëhen në psikologi. Pak ekstrem Freudi ka qenë, po. Po, aq kanë qenë dhonat që a i ka marë për atë kohë, kështu që na nuk e gjymkojmë përshkak se kemi përfitu shumë nga jo pjesë e ti, nga ato studimet e ti na kemi përfitu sot. E mira është që në kohën e sotit, në hulumtimet e sotit, shkenca, dhe me thonë, ka tjera fjallë për i kësaj, përshkak se psikologjia dhe fushat të humane janë hala në tranzicion, hala janë zhvillim, kështu që hala në kultivimin e tyne. Mirë po studimet e sotmet realisht e pranojnë pjesën e spirituales, e pranojnë pjesën e besimit dhe faktikisht janë pozicionu me natë formë ku janë plotësisht bindun që a janë dihman në kurimin e personave, po jo veç kurimin shëndetësor edhe mjekësor, mirë po edhe kurimin e vetë individit se individ. Të më thanë e ndihman, e kultivan, e zhvillan personin. Me rëqajnë se ta ka qita Adelina, edhe unë e përdume... Dojshan ju ndërprejnë, ama shumë mirë kë kam po sot. Po sot, edhe ti që se pinë qajnë, po pinë qajnë? Dhe unë që se pinë shumë qajnë, sot përna kojtë.
Unë e deshta me kallëzu për veten teme, që mu besimi, personalisht mu, më ka ndihmu shumë, sepse... Shkonë Simone, që të kështonë besim dina? Sigurisht, mu besimi, më përgjithsi unë nuk jam shumë religioze, po jam shumë besimtare. Edhe mu më ka ndihmu sepse e kom gjetë vetë veten, e kom pa veten si pjesë e universit, si pjesë e kosmosit, si pjesë e një gjithësie e cila nuk rrinë kur me një ven. Dje bile e ledzova një fjali, tha njoni prej shkrimtar, nuk e di kush e ka thanë, e kam harru emnin, vjen keq, nuk po moj mi kujtu emnin, po një thanë, dhe tha, kur nuk mundesh me hy dy herë në të njëjtin lumë, që i bjen, lumi është ujë i rjedhshëm, edhe ti në fakt kur të njëjtin ujë nuk mundesh me hy dy herë. Kjo do të na kishte pru të një dyshim, pse na duhen me qenë sigurt edhe duhen gjithmonë me besu diçka që nuk është, që është e ndryshueshme. Gjithçka që është rreth neve është e ndryshueshme. Absolute për mu, përveç Zotit, nuk e di që mundet më pas diçka. Ala, unë me këtë mendën teme nuk kam mujt me kuptu hala që ka diçka tjetër absolute, tjerat janë të gjithat ndryshueshme. Tash, pse na lypim siguri, besim, pse na kena njerëz të cilë dyshojnë, dinë qatë mas që shkon të mjeku vetë, e lyp mjekun vetë, e bën terminin vetë, edhe si beson qatë i mjeku. Pse na kena qasi lloj problemesh, edhe këta nuk janë smundje, unë nuk e shofë si smundje. A do këtë ty që kote e fundit është rriqë kjo? Apo thu që mas koronës, a? Nështë mas koronës, edhe une nuk e di, une përfam menimin tam që une menoj që mas krejt këty në lojmeve të tepër ta, që dalin, vëden, jo dështoj një doktor, po flasin qëtë aspektin, dështoj, e bënë në operacion për stent, kish pas diçka tjetër, edhe ka fillu me hup në përgjësi në mas, besime, atë probleme ka me dhe une, do me thonë shumë skeptik, shkoj të mjeku edhe pa marë edhe një menim dhe dy tre tjerve nuk edhe që është e qudeqme që në qëse shkoj për qatë smundje e pyti asë njëni nuk ma thot një verzion të njëjt tani logikisht ty të hupë qaj besimi se edhe nese s'ta thot verzionin ka me thonë ka e lidhja i doktor për shambull his për shkojmë atë të thonë tre doktor tre verzionin rollën ka ndonë dy me më thonë njëjt. Po pëse ti dosh me shku të tjetëri? Pëse nuk i beson të parit? Pëse prej frigës që saj që na në mas jem të një shumë raste ekstreme, që ka dështu faktikisht mjekësia. Edhe drejtësia thot nëse dërsa të shpallësh i fajtor të je i pa fajshëm. E pëse na duna gjithmonë mi paragjyku ose me... Pëse kemi dëmtu me qëtë pjesën e besimit? Njerëzit për para, gjyshat ton, gjyshet, kanë qenë shumë ma besimtarë. Në ka thonë, në animon Zoti, edhe ja ka lanë Zotit një punë. Nuk ka hy me bo vetë sene. Kanë që janë pështet diku. Pse na e kemi hupë që atë më pështetje? Unë e menoj që është ndiku, po thonë prapë ndiku. Ka thonë gjyshja, ka thonë gjyshja, kur të botë hana rej, kena me, qka di unë, kena me mjellë diqka, ose ka thonë kur të botë, kena me shku mi vjellë qërshjet, po kur të botë hana plotë. E ka lanë që ashtu, e ka lanë, nuk e ka napë dyshim. Pse na i vejmë dyshim se cilit sen? Se cilit sen e më veshim me dyshim. E bukur në koftë, e bukra në koftë, kena me disku, jo se ka botox, ka kse, filera, ka, abdin. Po këto jenë që ato parazhjykime që i kena diskutu na të tema të komentet, që jenë të ndiku njerë zdoshte, ndikosh, sa dush vetë besim me pas, ndikosh, të drejtësia, për shambull, a menon të që në që se një rast, e ki larëshof, diçka në gjykatë, që ka me gjyku që ajë drejtu një miliona raste, unë po marë shambu i thjeshtë, unë po hi në profesionalizëm. Njerëzit në përgjithsi nuk e din ligjen edhe folin, se nuk mundesh ti me menu që ti ke drejt, a i tjetëri nuk ka letra me ta vërtetu që a drejt. Si për punën në kufinit të qakorri që e kena pas me malin e zi. Malin e zi thaj ke bimi letrat, të thëshin si janë letrat edhe në fund gjykata vendos me letra, gjykata nuk vendos me emocione, s'ka qysh me vendos me emocione. Me bo më njës me punu me emocione, atër këto bëhet një mishmash i papam. Unë e përdumi vetë besartën ti edhe si personalitet mu mjep qëtësi shumë. Ti e ke gjetë një farë ekuilibrit qëtësis tane edhe të besimit tanë edhe po më interesan
historia jetës tënde, si ke vendosë ti me, edhe me besu, po si e ke gjithë që atë besim, se shumë njerës janë tu, ka një nevoj imediate me gjithë një besim mrena shpirtit vetë, mrena vetë vetës. Duhet, për çdo lëvizje ne kena nevoj për besim, ne kena nevoj për besim, në saba kur ti qelim sytë kena nevoj me besu që në momentin arshëm unë kam u qunë komë. Pa qatë besim, unë nuk e di si qona, si qona në kam. Si mundë nga me ndryshu në jetën tonë nëse nuk besojmë që kena me ndryshu? Si mundë nga me bo qëfar dëlloj lëvizje, qitë emision nëse nuk besojmë që kena me bo? Pse ju ka dëmtu njerëzve ka që shumë? Në jep historinë e jetës tënde që tjerëve mja ndihmu me gjithë vetën, me gjithë rrugën e vetë, me gjithë besimin e vetë. Personalisht të nuk është që mendoj të pakten që jetë aja më është në i loj adin në përgjithi ka qenë e qetë, një fmini komplete natyrshme, e rritun prej dy prindve shumë t'jashtë zakonshëm, besimtar, po jo shumë religjioz, praktikisht, që është edhe t'je përmende, mirë po me një ndjeshmëri t'jashtë zakonshme dhe me një besim t'jashtë zakonshëm për përmirësim, për zhvillim, për kultivim edhe për mos dorëzim, do shta. Kjo është një trashëgimi e fort edhe shumë e vlefshme që unë mendoj që e ko marrë në shta prej prindve të mi, prej edukatës të ndë. Nërsa kur jena të folë se qysh e gjitha rrugë, nëse qysh jam këtë kjo që unë jam sët faktikisht, unë përdu me përmend fillimisht që njohja e vetë vetës edhe pranimi, aftësia për vetë njohje edhe për autokritik, që tanë kohën me qenë një loj kritiku i si vëzhgus i jashtë me vetë vetës, është ajo ndoshta që ty vazhdimisht po e shëndosh, gjithmonë në aspektin e shëndosh, është ajo që ndoshta ty të shtynë për para, të shtynë me vazhdu, të shtynë vazhdimisht me bo hapa tutje edhe mos me këqyrë vazhdimisht se që ka lash mrapa, që ka humba, që ka dështova, pse dështova, shka që të arsyjet. Nuk mërmi, nështë unë jam në një tip që nuk mërë në shumë me shka që të dhe me pasojat e të kalumës, letë themi. Mirë po, nështë të shmëria e më shkryu e tilë që më bënë me po vesh për para, më bënë me po vesh në tardmen, vazhdimisht më fokusu drejt asaj. Atë njëmonë besimin këtë, apo të njëmonë shkollimin këtë? Atë po du me dalë, po. Kur jemi të besimi, faktikisht nuk është që kam në historisht shumë frymëzuese, shumë frymëdhënëse, kështu, adin që me dikush në të shta e marë si shembol dhe me observu për vetën e vetë, mirë po pa tjetër që është besimi, është një pishtysave dhe shtyllave të mija matë forta që muj me pasë dhe në vazhdimësi, më orienton drejt për mirësimit, edhe më orienton drejt mirëqenjes më të mirë. Po, ndoshta jo vesh në aspektin me qeni mirë për vetë vetën, po me qeni mirë edhe për të tjeret ose me pas qka me ofru të mirë. Ti une kam një thanje kështu që fillimisht do të me mbush boshllakun tona për me pas qka me dhanë. Kështu që është e kotë nëse na mundohemi vazhdimisht me më fokusu jashtë vetë vetës, për diri sa ajo që realja ose e vërteta, ta shjom në këtë rast, me Platonin ku thët ajo e vërteta dhe idealja është ajo që na e kemi brenda vetës. Edhe një prej elementeve ma thelpsore, ma esenciale është besimi. Ta shë besimin vetë vete po se po, besimin Zotin gjithashto. Unë isha ndërgjim për që të. Ti veç folje për kur ke fillu me një vetën e gjana rrëth vetës tënde. Kur në qëfar kohë njeri ju fillon me një vetën respektivisht me kriju vetëbesime? Vetëbesime është diçka që duhet me u kriju gradualisht. Nuk është që e ka një kohë caktume, se duhet, ose fëzë caktume se kur duhet me kriju. Faktikisht prind rita duhet me nëzit qysh në veçli, tu i dhonë përgjithsi. Përgjithsia është ajo që neve në maturën, në rritë, në kalitë, në maturën faktikisht si personalitetet dhe si karaktere.
sa ma shumë përgjegjësi se të kemi që të kemi mbi vete, jemi ma të kënaqur me vetë vetën, për shkak se është përgjegjësi, mas ne realizimi i saj, neve na jep një satisfakcion, na jep një lloj kënaqësie, yes. Po që unë kok na i rëndësishëm, unë po vlej, unë po muj me bo diçka, që kjo me mujt me bo diçka, edhe me arrit me bo diçka, është që e pjesa ku faktikisht edhe nëzitet vetë besimi e vetë vlerësimi. Na edhe na menoj që gjithë mund du të më rindu ka që e pjesë. Me bo gjana që ne jemi, t'jemi falenderus për vetë vetën, edhe që tjertë na jemi falenderus për ashtu. A ndu që të dështimin fëmini, mos përkrahja ose ajo pjesa kur që, ose krahasime, se të na shqiptarë të ndodhë shumë, i krahasojmë fëmijët shumë. Fëmija i filonit t'i smujte, ose shuj se ti i halo i ri, më s'fol. Une, shpesh herkeshi, ku shkoj të dojtë mi, marë gjithmonë shambuj personal, i thëmë, halo nuk i një këfil, që për shambull na i kina bo dhe i na bo dhe prind, halo s'navnojmë veshin në shumë rast, e menojmë që jemë qatat voglit, a ndikon edhe që kjo, unë po flasë në jargon popullor, bomja bajat, a vëdhen, shuj se ti i vogl, ose në momentin kur dështon, a përshe fëmijë në filonit që boni, Qysh du të printin që ato momente dështimit një fëmijë vetë në një punë caktume me vepru për më smi humbë që ati besime, për më motivu me provu prapë që atë njëjtën punë? Te kur ti e përmende krahasimin edhe me paskod diçka që isha pytu në për qitë pjesë e kisha ndalu me legjë. Jo, vish për fëmi, po për krejta mëshët. Po. Për shkak se na duhet me respektu, duhet me respektu individualitetin, duhet me respektu unikalitetin e se cilit person, për shkak se vetë zhvillimi se cilit person, njëra, rrethona, tjetesa, prindrit, kujdestarët, kushdo që tjetë aty, janë karaktere ndryshme, janë personat ndryshme, janë njëra ndryshme, edhe njërën që shata në zhvillu dhe që shënë kultivu si persona, janë komplet ndryshme për dikuj tjetër. Pra ndaj edhe ka kompetenca ndryshme prej se cilët e neve. Na se cilët kemi një kompetencë që neve na identifikon, po nuk do me thonë që qa jo e një i ta miu im, po njëm se cilit që ti e shë për balë, ose po me mundu mi a kultivu se cilit që ato të vetën. Na jemi të bomë për diçka dhe na du mi mu zhvillu me gjithë për qatë qatë mos ta qujtë ashtë një loj misioni, këtu shë mos ta zmadhoj, ose hiperbolizoj këtë pjesë, mirë po na jemi, mendoj që se cili du të me po vetën, si kur jemi me një rrugëtim, mirë po me një qëllim. Jeta me një qëllim, duhet me po se cili një qëllim të orientum, dedikum, të fokusum, derit e një pikë caktume, ku na vazhdimisht du të me shku drejt asaj edhe me orientu drejt asaj. Kjo është ajo, dhe më thonë që kjo rruga është ajo që neve në asjel në turin, që ajo rruga është ajo që neve në asjel vetë knatësi, në e zhvillon vetë besimin, nuk është rezultati, është procesja, tonë është rruga që ajo që neve në qënë derit e ajo idealja, vetja ideale, është rruga që ajo që në kalit, është dështimet me temi, jonë që ato që në qojnë të suksesi, nuk jonë suksesit që neve në bojnë qëta që jemi. Dështimet në mësaj ma shumë. Dështimet, pikrisht ato që neve në bojnë suksesme. Dhe kushdo që neve në duke si një si nëjë person që është jashtë zakonisht i sukseshme dhe e dhim kështu si model dhe të themi, është pikrisht dështime e ka që dhere që atë. Gjdo numër, gjdo disfot, le të themi, është një rime këmbje për vetën tonë, është një shansë për se cilën për njeve, që me pas një fillim edhe një shansë tre, edhe një mënyrë tje tre, po tashti pak ma mirë, pak ma të dishëm, tashti një matë forë, tashti dim do gjana, tashti kemi mësu një rrugë, dim që që të është gropa, nuk du të miro ma drejtë e gropa, po du të me gjithë një alternativ tjetër, edhe kjo dhe me thonë është aja që na dumi me kultivu edhe të fmi tonë. Dështimi është proces i jetës, është pjesë e jetës që neve, dhe kur jemi që tash, me gjithë se tema është e besime, na dumi vazhdimisht është besime që ajo që na e kryon që atë ndjesin, që okej, krejtë sfidat ndjetësore janë për një qëllim, janë nartë për me në mësuneve diqka, janë faktikisht duhet mi pasë si janë një pjesë e jetës që neve na bojnë matë mirë, edhe me kjo është faktikisht besime që ajo që e kryon që ta. Se nëse ti vazhdimisht kime najt me stagnuo dhe me thonë, okej, po pse po ndodhë veç mu? Nuk ta e për shkenca këtë përgjigje ti, ta e besimi. Asë një shkencë në botë nuk eksistan që ta e për ty një përgjigje se pse ty po ndodhën ta në qëto. Qaj kom bo për shambullon e Zotit? Jënë do përgjigje, do pytje që vazhdimisht po personat kanë tendencë me nështa me
me shty veten drejt asaj që me thonë që ka bona une, pse jam që shto, pse veç mu po mdodhim, pse është pikrisht besimi që ajo që neve në nëzitë dhe në jetë përgjigjet për gjitha shto pytje që na i kemi, po pritë se krejt shto gjana janë që ty po të orientojnë drejt qëllimit tonë final, po të orientojnë drejt asaj që ti faktikisht je i dedikum, je i brumë një është është i tilë që është për me mbri deri të kytë rezultat, deri të kytë qëllim. Dhe më thonë, gjithë shka që atje përmende, na duhemi me jove shtëpnija, po te vetja mas fare, se na jemi pasyra afnis, që që fillimisht me vetë vetën, me pranu si pjesë tonën, gjithë shka që në ndodhë është pjesë e jona, dhe ajo është dashë në ndodhë. Kur ti faktikisht është pikrish besime që ajo që ta jepë ty që të qëtësi shpirtrore, që të knatësi, edhe nështë ta mundësin që ti me përfitu për i qësajna dhe me dalë maj mirë. Se nëse s'kishëm i pasë në besim, atëherë normal që krejtë fajnë, krejtë përgjithsinë, janë kishëm i gjujtë vetës, edhe na jemi fajtori për gjithë shka. Jonë do gjana, besimi është që ajo që e kryon, dhe me thonë, ndjenjen e sigurisë, që jo gjithë shka që ndodhë, ndodhë për fajnë tonë. Oshtë atje një super përqilje, themi, një dimenzion tjetër që për neve është i pa dokshëm, e që i orientën disa gjana, e ka një qëllim caktum, edhe gjithë shka që ndodhë, ndodhë për një urtësi. Që ajo urtësia është ajo që neve na jepë, na banë me pas vetën në kontrolë, me u qëtësu edhe me mendu që okej, gjithë shka që të ndodhë, është të ndodhë me një urtësit saktume. Dhe neve duhet me shfrytëzu maksimum që e marë mësimin më të mirë për e kësaj. Që nesër kur dalim e të bëjmë hapin tjetër, me ba me vetë siguri edhe të qenë më të mirë, të konë më të sigur vetë vete. E ndërsa jemi të besimi, themi të besimin ndër njerëzit, sa është të vështirë nëse ti humbe besimin të një person, sa është vështirë me këthy besimin prapë të njëti person në kulmin e njëtë që shka qenë për para? Apo nuk mundet ma me u këthy besim me pas besim që shke pas ma heret të qaj person? Pavarësisht tjetë familjar, tjetë kolegë, shoqëri, apo në cilin do aspekt? Unë e përmena pak ma heret që aftësia për vetë njohje dhe për autokritikë dhëtë me konë vazhdimësi, dhe me thonë me u kultivu në vazhdimësi të se cili persona. Dhe kjo faktikisht ty të bënë me po se reagimet, prej ka po vinë reagimet e tua, të bënë me po ty sjellet e tua, të bënë me po vetë vetën, e të bënë me njo vetë vetën ma mirë, mirë po të shka edhe dinamikën shpirtrore të ndë, se që sheki, se ku që ndronë me dinamikën shpirtrore. Kjo është një pej të parave, faktikisht që para se me dollë të besimit e të tjere, ti dush me pas një loj standardi, një loj kriteri për vetë vetën të kryumë në raport me të tjeret. Dhe të me thonë, dhe të me pas kufi të shëndetshmë në raport me të tjeret. Para se me dollë të gjykimi, faktikisht të tjerve, na duhemi me pa qaj besim që na e kemi kryu, a është i shëndetshmë, a është i arsyshëm, a është racional, a është i vërtet. I nevojshme. Edhe i nevojshëm, faktikisht. Po kur jemi qëtu, kur gjykojmë, ose kur e humë basim besimin, faktikisht duhet fillimisht me një shtjelu konfliktet me vetë vetën. A është e kalumja që është të ndiku në besimin tem në lidhje në relacioneve të reja, në lidhje me besimin për cilin do loj personi, apo është sjellit e personit që pëmboj mu me pas dyshime rrëth besimit të ti. Që që kur jemi a rikthejet ose jo, mendoj që është një vendim që na duhi me marë. Se një prej pjesë jetës edhe një prej nështë apavë më të rëndësishme dhe tjetës tonë është pikrish edhe vendimarja. Në shpesh kemi me vendosë, me bodit shka, ose se po dojmë, ose se po duhet. Ta shti jenë atë pozicionin ku duhet me pa a duhet edhe a pëdanë. Unë edhe shta mund dërlit të kja fjalia që e kam lezu, që thot dyja nuk mund është me hyjt njëjtin ujë, ti po lip me hyjt prapë njëjtin ujë. Mas thymjes besimit, as ti nuk jemo i njëti uj, as aj tjetëri mo nuk është i njëti uj. Tash, mu përshëmë një jetën teme më ka ndodhë në raporte ku është thymë besimi. Në fakt, kur kam pas reflektu më bingjarin edhe mbi atë që ka ndodhë, në fakt aj besim nuk ka pas të bojnë me personin, po ka pas të bojnë me mu. Sepse une kom leju me ardhë puna dhe që aty. Sa kom kuptu une për jetës teme, besimin ka me të thysë se cili njerit të cilit kemi ja dhonë, mjaftushën hapsinën.
Që nuk bjen me thonë që une nuk duhet mi besu kërkujna, po kjo i bjen me thonë që duhesh mu pështet mas shumë t'in vetë vetën, jo mu pështet në njerëzit e tjerë. Edhe nuk e di a ka menu mirën këtë punë, apo prej asaj se që kam ka ndodhë, ta shune pej menoj që shto. Nështë ta më kalan edhe që kja, nështë ta edhe kjo uj kalan. Që në kalzon si besartë. Si po thu besartë. Okej, ti përmendë një pjesë shumë të rëndësishme nështë ta që duhet me u kuptu drejt pe se cërit person. Ti përmendë që na duhme me pas një loj kufini, një limit me se cilën person edhe në raport me se cilin. Dhe më thalë me rujt një pjesë të autonomisë tonë, të vetëvetës tonë, të kufive tonë, edhe pikrisht është e pjesa ku përmenda ma ere që ne duhet me kriju kufit shëndeshëm. Ne duhet me kriju kufit shëndeshëm përshkak me rujt mirëqenjen tonë, po se po, mirë po kjo e runë edhe mirëqenjen e personave të tjerë. Qka janë kufit e shëndeshëm? Qka janë që ato limitet tona, që ato kufitet tonë? Është që ajo pjesa pikrisht ku na e kryojmë një standart edhe një kriter se deri ku mundemi me shku me një person, deri ku mundemi me besu edhe qka i besohet ti personi. Se shpesh na dim me përfshim borbulën ton, me bosi pjesë tonë, me bosi bashkulltar, rrugëtimi ton, po, e merë vola, e merë uji, a më kupton, edhe masnej, kjo është ajo që shkakton qëto zhgënjimet, mosbesimet ndër njerës. Kjo është ajo që i prish edhe raportet ndër njerëzore, faktikisht. A është mirë me besu, a është mirë me besu, unë gjithmonë jam pro besimet, gjithmonë jam edhe pro njerëzve, gjithmonë jam për shancat e dyta. Edhe unë atë thamë, kur falë Zoti, kush jemi na që mos me falë? Fakt. Unë jam e kundërta. Unë jam kundërbashme të tërën. Tashti, po jemi ta e pika, a ka gjonat pa falqme? Jemi na që ta që e caktojmë prioritetet edhe kriteret tona edhe qka për neve është pa falqme. Mi puna du të me konë transparent të gjona, kur jemi në raport me një me njerës edhe me raporte tafër talet temi, na du me konë ratë transparent për ide tona, për botë kuptime tona, për qëndrime tona, se qka është e falshme, qa konziderohet e pa falshme. Mirë po, në psikoterapia i ka këtë tjesë, e shtjelon shumë mirë, ndoshta menoj që është ka pakun që të pjesë, që kapacitetet, konceptet, që shi kupton personi, që shi kupton një qka është falje për ty, qka është besim për ty, nuk është e njejta për se cilin person, për se cilin është ndryshe, për se cilin është diçka një kuptim në vetanak, për se cilin është një kuptim i ri, ndoshta që ka kundështime me personat e tjerë. Shtu që jo pa tjetër na dumi me imponu qëto konceptet tona edhe mi transmitutet e tjerë. Se na shpesh, gjithmonë adin komentohet, shihet, pëlqehet, ose mos pëlqehet ajo që ka duket. Na jemi ma shumë ajo pjesa e zbergut që na nuk e shohem. O shpikrisht këtë pjesën e bojnë konceptet, e formume dhe botë kuptimet. Na aty do të me hi. Kur jemi të raportet edhe kur jemi të raportet e afërta sidomos, aty du me pa se qka, qysh është që këj personi, qysh është të zhvillu, qka pritet pe ti, edhe na du të me pas një loj pritshmërie. Mirë po, gjithmon besimi është i verbër, le të themi. Nuk është, kur nuk e dim na se qka ka me na dalë, kur nuk e dim se qka ka me na ardhë, as dim na shta paka shumë se qka ka na me pritë. Edhe kur jemi të relacionet e afer, ta na dumi mi qelë të tema. Temat ma tabu të mundshme, dumi mi qelë me që ta persona. Që me po ndështa që kanë vështrimin e se cilit, ku është pozicionu, që ka me ndonë për këta. Se nështa me na dalë diqë ka ma vonë që jemi komplet kundërt me një piesë edhe ti ki ndryshe, këtu këtë masnej kërkush nuk është fajtore. Po jenë gëtë për të kuptime që ato që nuk po ju përpupen, nuk po ju përshtate, nuk po mundeni me u pikë, në u bashkun atë pjesën nështëta të moderuar që të dy antë mundet mi balancu. Kështë që te kjo pjesa nuk di që a me thonë, unë gjithmonë, thashe dhe në fillim, unë gjithmonë zgjedi me besu, dhe gjithmonë japë shansa dyta se njerëzit e meritojnë, po du me thonë dhe qita, njerëzit e meritojnë. Se jo gjithmonë, nështëta nësja u kemi donë hapsiren e duhun, si au kemi dhonë përshkak nevojave tona, na shpesh herë di me ngulfat edhe mos me lonë ato që me shprejve të vetën, mas nej, aj na këthen me diçka që neve nuk na përqenë ose nuk na konvenan. Nëse ja kemi dhonë hapsire në mëndshme, nëse ja kemi dhonë kujdesi në mëndshme, nëse ja kemi dhonë
Dhe me thonë, respektin e duhun edhe mundësin maksimale që haj me konë vetë vetja edhe mos me dalë ndryshe prej asaj që është praktikisht, atëherë normale vetëm prap vetëm tonë. Apo na duhet, apo na konvenon, edhe është i shëndetshëm për neve nëse na vazhdojmë me i besu një personi tjil që vazhdimisht po ta shkerë ndoshta po të zhgënjen. Mirë po qka nuk duhet nështa nas një formë, se unë mendoj që nëse kam e ngecë një person një prej gjonave që e bën, nështa pe elementeve që e bën, shumë e ngecë një person është zemrimi. Mundësia me falë edhe me majtë zemrim, qërë ti mund është jeshtë me falë, po jo në atë aspektin apo kuptan që me falë edhe mos me majtë në vëzhgje, majtë pak në vëzhgje, nëse pe din që vazhdimisht po të kthehet me diçka të paparashikushme, atëherë po, e qëtë një kufit besimit. Mirë po te zemrimi nuk ja vdeni, zemrimi është gjithmonë e zeza vetit. Dhe gjithmonë domi është vetë vetja. Ato tjera lidhen. Dhe gjona lidhen këtë pjesë. Për shembull, me shoqën tep të ngushtë që jemi prish, edhe mas 2 vjetë, prej klasës parë jemi kanë shoqe, jemi prish parë një kohë, për 2 vjetë, plota nuk kemi folë. Okej, ka arë momenti kër na kemi folë prapë, edhe unë prapë jam zhgënyer me të njëjtën mënyrë që jam zhgënyer herës parë. E tash, ku është problemi? Unë i dhash hapësirën, unë i e fala, u ktheva prapë bashkë shoqë, çysh kemi qenë më herët, prapë më zhgënyej në të njëjtën mënyrë. E kjo është që mund von tani mos më jap mundësi dytë kërkujt tjetër. Unë kam një shpjegim nëse doni më ndihmi, mos ne e lajm profesionistin. Këtu, në çfarë rast, kur gabimet përsëriten, ti po mendon që është gabim i saj? Une nuk po them që është i gabimi kërkuj, nuk po marrë përsipër me ditë ngjarjen hiç. S'ka fajtor. Nuk ka fajtor. Se këqyre, edhe njerëzit tek qi kur vinë jetën tonë, vinë me një mësim. Ata vinë me na mësuneve diçka. Une po mendoj, tash në çet rast, Adelin nuk e di rastin, as po du mi gjyku, se nuk është për mu gjyku vepra. Mu gjyku në çet rast, ose që shone perceptoj, është ndjenja. Ti nuk e ke zhvillu veten dhe i qatë për mu. Dhe i qatë që ti mi kuptu ku është gabimi, se kur se cili gabim që të përsërit e dyherë njetë, do shmi lypë fajnë të perceptimi ëtë për qatë vepër. Për qëka do tjetë aja vepër? Dhe më tanë, nëse ti e ke vu një bankin, e ke qitë një regull, thu, unë se fali me mvjedhë. Supozojmë, me mvjedh punëtori, asho, që ka dion. Ty ka me të përsëri që ajo non-stop njetë, deri sa ti ta heksh atë barë për vetës. Të su, po qka bre, që mi pas ka marrë 5 euro, po leti merë. A për din, po qka dion, ose qka do tjetë që ajo që vetë vetën e ngarkon ti. Kur e ngarkon vetë vetën, që ajo ty të bëhet problemë, mësë anaj. Qështu unë e kom pa për jetës teme. Ta shë që profesionisht jo këtë me në kaldu, a është ashtu, a sështë ashtu. Ka u bo me shoqen tënde, edhe me ty. Për nëme është shumë pështirë në shtanë këtë aspekt, se unë asë njëherë faktikisht nuk lypi fajtorë, unë lypi shkak. Lypi shkak, lypi arsye, edhe lypi motiv se qka qanë personin me bot deri të një vepër e tjil, deri të një reagim e tjil, edhe deri të një qka do qofte një sjellje, nështë ka një herë papranushme për neve. Jënë motivet ato që neve në nëzisin me mendu në dështë në qëtë pjesë, jo pa tjetër atë si përfaqësoren që vazhdi gjithmonë duket. Një tjetër kanë dështrim është se na duemi me pa edhe mi pas të dy antë e perceptimit e medaljes, që rduqurit historin për të dyja kondeve. Se cili ka tendencen me lonë pojnë të tjetëri. Është e natyres njërzore që gjithmon pojnë e tjetërit me zmadhu pak edhe tonin pak me mshetë. Ne e kemi qitë kështon në shëshnin, në grupë shëshnis më antejnë, ma gjonë që e kemi qitë dy verzionet të mija, të amën dhe të sajna. Edhe gjithë janë konë që unë nuk kam pas faj. Problemi të fojnë, së problemi. Une shpesh në familje e kom një fjallë, kur të bëhet nëj problem, në familja, unë e zakonisht e fundit të flasë, po kur të flasë i vesë anit të shakin, a gjithë fajtorin po, e qka dhe në mi bo? A bëdin? A ta vjerëma, a ta mysima, qka dhe në mi bo? Nuk ka problemi mi gjithë fajin, se fajin nuk i vynë kërkuj.
Problemi është qysh mos më bë moç ata, qysh mos më përsëri. Në këtë rast, ti edhe të shoqja jote ndoshta pe një pe ngjecjeve më të mëdha, jo veç te na po te secili pe neve dhe gjithçka që rrjedh prej kësaj është mungesa e komunikimit mirëfill. Mungesa e komunikimit të drejtë edhe neutral ndoshta, pa gjyku, pa përfshi shumë emocione në atë pjesë. Është pjesë përbërëse e secilit person, ndoshta pjesë e natyrshmërisë të secilit person që çdo po të kuptim ose çdo herë, çdo qëndrim që e mban përfshim edhe emocionet edhe ndjenjat e tij edhe mënyrën se çysh është zhvillu. Kështu që tu nis prej këtij kondi na ju gjithçka që na vjen prej një personi, jo çdo fjalë, jo çdo lloj botë kuptimi ose çdo lloj çndrimi që ai e mban raport me neve, ajo ka të bëj patjetër me neve. Mirë po komunikimi është ajo pjesa kur neve na bën me qenë një lloj vëzhgusi ndoshta që e objekti është gjithmonë që mos me përfshi patjetër veten me një komunikim, edhe me po çat çështi që është u shtjellu, çat çështi që është tu diskutu dhe çaj raport që është u ndërtu me personin që e kemi përballë, ndoshta me pas një gjykim pak ma të ftoft edhe jo pa tjetër me marë gjithmonë personale, jo pa tjetër me marë, adin si kur jemi na fokusi ajo, poj, dhe tjetë tema fokusi e jo na fokusi. Në këtë mënyrë menoj që kemi me arrit me pas një komunikim ma të mirë, ma të jo të gjykushëm edhe kemi me pas ma qartë edhe shumë ma realë. Një tjetër ngecjen është kjo pjesa ku na dëgjimin nuk e kemi shumë atë të shfiduar, në përgjithi për mduke si shoqni, se cili ka të ndinë se në mu kalëzu, se cili prinë me mi dhonë prioritet ideve, mendimeve dhe veta, shtu që dëgjimi është një prej gjanave kryesore, dhe nëse edhe si pas hullumtime, edhe si pas studimeve, dëgjimi është, mos dëgjimi realisht, është një pej konflikteve matë më dha edhe prishjeve të raporteve në tërë njërzore. Që që na ma shumë dëgjojmë për me gjyku, se sa dëgjojmë për me mësu dhe për me bashkëpunu dhe për me folë, e me bisedu me një person. Që që ndoshta kjo është pak me dit me zhvillu, me mujt me zhvillu kishë me qenë shumë mirë, edhe se cili person që synon me quit vetën i profesionist në tardhmen, në qëfar do loj fushë që duhet me pas pa tjetër dëgjimin aktiv që na me siguri keni dëgju, me pas do më thonë të fokusum të tema, të alëburimi temës, të shtjellimi temës edhe mos me përfshi emocionën në atë aspekt. Kjo kishë me qenë shumë ma e shëndetshme për se cilin që me diskutu lish, mu knaqët, mu habet, adin edhe mos mu prejk asë të njoni edhe mos me mendu si kur se cili është u folë për se cilin. Kështë që kjo na kishë pëtu shumë. Nëse kishë mujt mi bo, po shumë pak për neve mundra mi bo. Duhem i valadin, nëse është... Me qenë vetë vetëja është marifet njetë, por unë e deshte me folje dhe për të besimi, për shembol, unë e kam pas rastin e divorcit tem, unë jam divorcu shumë mati, ma shumë se 20 vjetë, edhe sot me bo me vetë dikush për shembol, me vetë dikush, a i beson ish burri tënë, besoni që ju thëmë me plët zemër, për ju thëmë, i besoj shumë. Unë i besoj ati edukimin e fëmijëve të mi, i a kisha besu 1 milion euro pare, i kisha besu gjithka, shumë qka i a kisha besu, se e di qëfar njëri u të ishtë, po mu martu me to edhe i herë, ato se kisha besu, kështo që njerëzit mund është mi dasht në dimenzionet të ndryshme, ose mund është mi besu në dimenzionet të ndryshme, nuk janë absolute. I beson që ato është ty ta vërtetuajnë personalisht. Ose mund është pjesërisht mi besu, ose pjesërisht më rujtë, ose nëse të ka shgënyu në një sferë tjetës, nuk do të thotë që të ka shgënyu një në të gjitha sferat e jetës. Une për vjetë të mija, tash unë i kam bodhe të vjetë, e kam zërë me gjithë njerës tri njetë dhe me futë njerës tri të cilët a kanë me më shgënyu, apo nuk kanë me më shgënyu. Dhe une e lidhë që ta që njëri me moshën të besime, fillon me po besimin ndryshe. Kështu që unë jam qasi tipi që po flasë konkretisht për vetën tam, në momentin që diskutu pak ma herët që në qëfë se ja epe dhe një shansë ose rasti Adilinës me shoqën ose me këndo koft, zhgënjen dy herë, unë ta shekon parim një, do me thonë që atë shansën e dytë mos ja epi kërkujtë. Se prej asoj që ju kumjopë stër shansa edhe një të cene prapë, apëtën,
se nuk du me arsytu ato, po e arsytoj për mirë qenjen teme, për mësë me fillu mua mu tut që nuk ka njerës mirë në këtë botë, apo kupton? Se të zhgënja një ras, zhgënja një ras, ta hu besimin një ras, edhe ti dush me gjetë një formë për me vazhdu jetën për para, se në qëfë se menon që krejt njerës janë që ashtu, në shumë raste i arsytoj veç për me rujt mirë qenjen teme, por rastin edhe shansën si api mua prapë. Do me thonë, total komri qito, një herë ndodhim zhgënjaj, nuk e bëj me be se zgudzoj, po me qita kry që e kam, kom hup shoqe, kom hup njere, që kur njetën teme për 15 vjetë shoqni, nuk e kum pas as një konflikt ma të vogël, vish me një moment që ma ka luhat besimin, vish me qatë moment e kum më ka hup për të njetën. Do me thonë, jam e betu me nështa, s'po di, zot zgudzoj me po beveq, ma shancën e dy cjepi. Kryq aty në njerëzve që më kanë luhat të mbesim, ose në cilën do punë... Muj me të thanë të shje e re, ala ke kohë ala. Kam kohë ala, ama mu ma mirë ma ka qitë kur kom vendosë që shto, njetë. Do me thonë, mësë mi ju jepë për rasti i dytë. E kom arsytu, nuk jam njësë me ato që ma ka shgënyu në qatë aspekt vetë besimin, edhe nuk është i mirë, o shumë i mirë, po që në raport me mu që po thu tje kom analizu total, nuk ban mu me bo. Dhe ke e këtore, e ke që të ke lorë, si person, automatikisht po. Në shta kjo dhe ndodh pak se ndryshe besimin e ki të i dashuri, shpesh herë arsuetojmë, ndryshe të shoqja, ndryshe të familjari. Ata që i dumë shumë, unë menoj që i arsuetojmë shumë, edhe nëse talkunim besimin, kjo lidhet edhe me dashni i shumë. Në besojmë në atras po, ata që na dojnë me besu, me besu, po. Që do mos të partnere. Dhe shkjo nga bjen një tjetër sen, dhe shkjo nga bjen një tjetër dimenzion, fare. Dhe më thonë, ti e ke hup një njeri pëse ke dash vetë një hup, jo pëse të ka bojo diqka. Qitoj në të artash. Nuk e di, veç... Dhe më thonë, nuk e ke dash mjaftushëm sa që mja falë. Jo, e falë, një herë, po më të kushtrapi një qarë. Jo, unë e pi përvojës, unë këtë vendime ko marë pi përvojës, so herë e kom falë, më është këthy bumerang, jo një herë, dy, tri herë, tash do me thonë, zdu me lodhë për vetën, ma thjesht shumë, thjesht e ndërprej mua abetin edhe... Tash po me qitë rezultat që ishtu nëse të gjithë na, të katërtat na, vejmë që si bankina, na kena mu bo popola social. Kena me hupë socialitetin. Une prapë se kryva, une menoj që punat e besime, që tha Elidhe dhe Adelina, am pëlqaj shumë, për shambull te i dashure, ke po që ki qef me besu që po të dënë. Thot po të du, në vetën tane nuk je i sigur, se nështë ajem fillimet, po pi qefit që ki qef të jaj me të dashët, menon që po të dënë. Abden, pak shumë, pak ka shumë unë e menoj edhe sa e dënë, i epe dhe shancën, a vë kuptanë. Familjarën të sunë e gjunë kalaj, nëse unë e kësha pas një motër njëtë, që më kishë gënyu 2-3 erë, unë ja kësha e prastin. Po një shoqës mos i epe, a vë kuptanë, s'ku di që është me thonë, pak është edhe të ajo ndjenja, sa je i lidhën. Kuj po dënë mja ja? Unë e ma shumë e menoj që i po. Familjen në zgjedhë, se ke fundit, e edhe shoqnin ti mundesh mi zgjedh vetë kur të vjen do vjet, kur i bën do vjet e ke problem edhe shok tris. A përshe, sa ma shumë që plakemi, ma shumë kena me ndërtu mure rrëdh vetës. Na ma shumë ndërtoj mure, aq ma të pa dhe përtushëm jemi. Sa ma të pa dhe përtushëm jemi, aq ma asocial jemi. E nevoja jonë është imediate me pas njeri afer vetës. Edhe për që ato kemi shumë njerëz vetë mum, edhe për që ato kemi shumë qiftet ndame, edhe për që ato toleranca zero, që kjo është? Unë e menoj që edhe më varët nështë adhe për në qëfar piket prej këty në besim. Ta shkjo edhe kjo më varët. Se nësof se te për shambull ta ka thy besimin me një situatë, s'po di qëfar shambull i konkret për momentin me marë, është situatë e thjeshtë është diçka tjetër. Po më varët sot ka prek edhe në parime të tua. Jo, po, qështu, se s'pilajmë grumë me folë, po du më babë e më thojke, aj që i vjedh, aj edhe rren. Aj që i rren, aj edhe trastan. Ata shkojnë sin gjirë. Po qështu është? Nuk mund është mi ndo. Ka njëherë e menoj që edhe jeta i vjen me një pikë që ma dikur, apo kuptën, unë e qita shush jam të e pa kove të fundet, ka në ardhë njerës shumica, nështë e jam të menu gabim me një pikë që ma s'kanë do me thonë përgjësieq. Pes pare nuk jepë, për thamë, në zhargon të popullit, nëse ty të lëndon për mjari qëllimet e veta. Edhe e bën qëllimisht, edhe e bën sigur e din qka të bu. Edhe veç lëmenzirë interesin e vetë,
pes pare nuk I jap, ku po të lën ty, në çfarë pozite po të lën ty, ku jete. Atëherë pse unë më jap shansën e dytë çati personin në jetën tëm? Pse? Pse më komplikon në jetën tëm? Dikush e merr më afër, dikush kush e thën, ja thën besimin e merr për shembull unë ju lakmoj çati në njerëzve sinqerisht, që thon hajt se çashtu koka pranoj, unë smoj, unë e marr afër. Apo kupton, unë e marr afër edhe pse unë më qit pun vetit. Dyqysh me çat njëri më marr 3 herë, 4 herë, 4 herë më zhgënyu në pa pas kokër nevoje, heq. Ke drejte, po kam drejta dhe unë. Po, dhe ti po kështë që, krejt kemi të drejta. Keni histori mrapa. Po. Keni histori mrapa që për ju shtyne, për ju motivojnë, për ju inkurajojnë me I thonë këto gjona, ashtu në shta dhe publikisht, është pa tjetër unë e thash, kur jena të besimet, na duhet më duhet me po, a është I ka lumja e qaj e që përna ndikon raportet me të tjeret, me ju besu ose mos me ju besu, ose është personi veti tjil që po të kryon ty dyshime në besimin ati. Qira do që tjetë, ali menoj që duhet pak ma me qëtësi, me umar, edhe ma me shumë matuni. Gjithmon të mundu që e thaj ti ata këqyrin veç vete, ne atëherë pole për në artista, që nuk kanë emocione, që nuk kanë empati, nuk I intereson personi, po vetë qëllimi. Mirë po kur jena të personat, për shembull të afërt, kur jena, hajde të kena, po kthejmë në realitet, na kena me bashkëshortin, kena me fëmijët e tonë, na qëllojmë tipa tillë, shembull, kena prindi na qëllon tipi tillë, motra, vllo, ata s'është që kena, edhe s'është që muna mi shkput që shto, kur të na teket neve, ajo është pjesë e jona dhe na du mi thjesht me gjithë një loj kompromisi, që na qënë neve derin që atë pikë sa, okej, unë e pekuptoj se qka për shtynë këta me bo, nështa, pe di që është që ki person, mirë po unë nuk jam qatë gjendje, nuk jam qatë pozicion ku muj thjesht me shkëput që rapat. Mirë po më duhet me rujtë. Ate do të me kryu standarde të reja, do të me kryu kriteret të reja, do të me kryu regullat të reja, lidhe me personin. Derin atë masa qka, se po, për një shoqe, për një që për dihën e person, biznesa, ortake, këshu, është pak ma kallaj, preq, kontrota, edhe ditër e mirë se cili rrugën e vetë. Mi, për në që si raste pak ma ndish me atër normal që na duhet mu pozicionu menqëm, duhet mu pozicionu të e njofë mirë vetë vetën, po jo me liju mu dëmtu vetë vetë, asë njëherë. Nuk jam asë njëherë që gjithë shka me toleru, derin atë masa, edhe pe din që po dëmtohësh edhe po vazhdanë. Jo nuk është e domosdoshme, se gjithmonë, në të shmëria njërzore bre ka, në nuk di pse jemi të prirën gjithmonë me thonë nuk ka zgjidhje. Nuk ka problem që nuk ka zgjidhje, gjithë shka ka zgjidhje. I duhet koha, i duhet mu shtjelu edhe mi pas qëllimet të qarta se cili. Me munu me kuptu nevojat e se cilit. Me pose se cili për kondin e vetë mi u dhonë ajo që e meriton për se cilit. E, po tash këtu mundën e marrit të konflikti interesit. Se thot, nevojat e dikujna mundën me qenë... Jo konvenuse për ty. Jo konvenuse për ty. Jo konvenuse për ty. E, po të më tash... është kompromisi, tash ti gjithmon ka të bëj kjo me zgjedhjen, me vendimin edhe me sakrificën. Na duhet me marrë një vendim që neve na konvenon pak ma shumë nashta, që duhemi gjithmonë ki me sakrifiku diçka për me marrë diçka. Nuk ka vegjana veç mirë e veç mirë, gjithmonë do të me lonë diçka për me marrë diçka. Edhe nështë ta me muhu një pjesë dhe vetës tonë ajherë për me marrë diçka që është mirëqenje ma fatë gjate. Që gjithmonë do të me pozicionu në qatë aspekt sa nështë ta mos me pas bre pritë shmëri shumë të mdoja për njerës, mos me caktu shumë, mos mi shcaktu, mos mi mbiv lërsu, mi lonë qatë sa kanë meritën, qatë sa ka kapacitetin, qatë sa ka mundësina I me dhonë dhe me bo për ty, jo në ashtë ta me lypë diçka, vesh pëse nevoja jo në shumë e madhe, ta është me lypë dhe pejtë njëjtë I person, diçka që asë mundet me nga përbush. Mos me ronë vetë muhim dhe... Unë Adilina, do me thonë e kemë një problema, unë shumë nazi, janë isëm dy atë folim në një moment, edhe veç me isëm të jalshunë në atë jetërës, vazhdo Adilina. Në këtë aspekt jo jeni shumë të njajshme. Po, e përsa ta përdojim përragur në atë jetin moment, kërës të nabë që më një të nëse. Me dojtë të publiku që aqë e preme, me jo më arsëtu vetën, së arsëtu e asë njëra ato që ka e bëjme, besëm që deri sot vite që ajo pika. Shumë e analizoj. Asë se këqyri kur njëtë prej kondit tem, ose prej interesit tem, asë njëherë. Munona mi avlerësu situatën, cilën ndodhët emocionalisht, njëtë ekonomike, se të na është të ndodhët dhe ekonomike. Në shumicën e rasteve ta luhat besimin kër është në qashtje të paret ose të ardhmja vetë,
E besom që ti për analizoj deri sot vite që ajo pika për mi jam shel qa der. Nuk e marrë në qatë vendim, ose nuk thëm tash, unë kanë shgëny 5 vjet njëtën time, 5 shoqe dhe unë zdu me najtë me shoqe, ju ri. Okay. Unë s'menoj kur ashto, ri. Po, nuk jau japi mo mundësin me më shgëny dy herë. Veç janë tronë paketimin, e mërë të njëtën shoqe, veç mo nuk e lenë me hyjde i qatë me ta qilë frigoriferin, shumë thjesht e monë ka oq, edhe folë vazhdanë, së njerëz, së nindroj njerëzit. I ke 5 regullat e tua, më ke folë para emisionit për do regula, 5 regullat e tua të cilat kam qef mini, se të në mi mbyllë këtë pjesë të emisionit, edhe po du me mi tregu 5 regullat e tua lidhur me besimin i cili është ma te përse i nevojshëm individualisht, në mardhanjeme të tjertë, në raport me Zotin Kriusin ton, edhe në raport me qka do që frymon ne, se fryma jon për mu është besimi, po besim asë frymë s'marë, që ka që. Apo na i tregon që ata 5 regullë se jemë shumë kërështare mi ditë. Okej, një ndoshta është një autor që për mu ka qenë dikur shumë i pëlqyshëm, po kom rujt diçka për ti, kom marrë diçka për ti edhe që e kom me një farforme, e kom observu edhe kom bosi pjesë temën edhe që po më dimon shumë faktikisht për me qenë shumë ma transparente, shumë ma e qetë shpirtnisht edhe shumë ma e hopon në raport me gjonat që pritën me ardhë, se na gjithmonë e kemi ato se qka ka me ndodhë, e kemi që të ndjenjen ose friken, angëthin me një farforme që, okej, qa ka me ndodhë ta shëtutje, se na bedim qa kena kalu, dheri që ta është, i për qka për na vjenë. Shë që vajnë, dhajrë thotë që letjemi të hapun, letjemi të hapun për gjithë qka, dhe t'jemi t'hapër për gjithë shka, edhe për gjana ndoshta e që nëse më zduken shumë t'kota edhe shumë t'pa rëndësishme, mirë po mos t'jemi t'lidhën për asë këndë. Êshtë njona prej parimeve, njona prej gjanave ma esenciale që kish mund gjithse cili person me poste vetja, besoj që kish mujt mja dal mas mirti në qëfar dëlloj raporti, edhe qoftë për karjerën, edhe qoftë për biznesin, edhe qoftë për tardhme në ti, mirëqenjën e ti, më përgjësi, kjo kish me ndimu se cilin person, dështa, që me qeni hapun pëqysh pse për mi pranu njerë dhe që ashtu qysh janë. Mos me pas nevoj detyrimisht na mi ndryshu ato, mirë po mos me qenë asë të lidhëm për asë një person, po me pas atë besimin vetë vetën tonë, me pas besimin në Zotin, pse jo, është super fuqi, është diçka që po dëshmohet vazhdimisht që gjanat nuk janë të udhëheq, që shumë na mendojmë se galaksia, universi është shumë e madhe dhe na jemi veç një pikë në galaksia, atëre kishkon komplet absurd të nështë ta me mendu në atë pjesë si kur gjithë shka u hiqet vetë vetio, atë në u hiqet gjithë shka nga asgjëja, se asgjëja nuk mundet me kryu asgjëra alisht. Kështu që jemi të prirun, besimi është instikt, unë jam me bindun shumë që besimi është instikt, edhe a i lindë me vetë njeriun, kështu që njeriu dhëtë me konë gjithmoni hapur, me prit, me pas prit shmëri, me qeni hapur për gjithë shka që ati vjen, po gjithmoni pregaditun që mos mu lidh me njerët, mos mu lidh me objekte, mos mu lidh me gjanat përkoshme. Ajo që neve në mbonë edhe kam e na siguru jetë gjatësin tonë, mirëqenjen tonë, është besimi, është ajo pjesa ku na i dedikojmi përjetësis edhe asoj që praktikisht të përtejmës. Na këtu dhe në mi afru, pak emisionin ju nëse s'keni pytje tjera, s'keni? Jo, unë s'kom pytje tjera, veç kom qef mi sugjeru shumë krejt që ata që po në akshyrin që në momente kur kanë të tila probleme, qof me besimin, qof me qka do njetë, ku e shohim vetën që nuk mujnë me gjithë vetën, se s'jon krejt njerës në, që mundët me na qilu një nën, e pa dish me në aspekt psikologjik, ose një babë, ose një vlasë, ose një motër, ose një shok, gjithë se si me kërku ndihmë të psikologu, gjithë se si me bedisu shoqënia jonë që me shku për qka do qoftë edhe një problem matë vogël me trokitën dhe një psikologu se sincerisht indimam për jetën shumë. Zdo me thonë na me marë gjithë muni menim ose mu bazu s'po di nana dhe tash unë e meta që të ndosh edhe s'po kam po ma mirë. Edhe arsyja na pse poftojmë në studio shumë psikologeve, po kem temat tila, është krit juve shikusë ndëruar me juve disun që të aspekt që me kërkoj edhe unë ndim, kërkon edhe Antigona, kërkon edhe Adelina, edhe unë e konsideroj shumë të meshëm një njëri cili nuk e lem vetën
pandim, sidomos në qëtë aspekt. Katë regula tjera, vetëm një na këtë regun. Vështisht jam ndër lidh me flutrën që edhe na marrin supervizim. Edhe na jemi në vëzhgimin e dikujt dhe na kemi nevojë mu konsultu, se njona për parimeve psikologjisë dhe treta është që duhemi mu konsultu. Nuk jemi ma gjithdishëm, nuk jemi vetë mjaftushëm, kështu që jemi qenje sociale dhe gjithmonë duhet me qenë të hapur për një pjesë që me lonë edhe një hapësirë që edhe dikush neve me na update-u, adin, me na zhvillu po. Katër, ndoshta pika të rëndësishme tjera, një prej tyre është që një mik, le të them, e pa thonë një herë një thonjë dikur pak ma moti që po që mu ka pështuat më ndej shumë edhe mendoj që i duhemi, se jemi që aktualiteti është i tillë që jo gjithçka faktikisht është e mundun, jo gjithçka është realizueshme, mirë po sot i kemi mundësitë pafundme. Vet dinamika jetës, vet mënyra jetesës që jena të jetu faktikisht edhe vet edhe jo veç aspekti negativ është të mbizotru. Pavarësisht se besimi është një pjesë aty ku adin po qalan, po shkon të qalun është ta, prej të se cili ka pak, mirë po për deri sa mundësit jonë të pam numër ta, atëherë vet besimi jonë është aja që neve na shtymë për para për me i kopë që të mundësit që neve na vinë dhe letjemi që ata persona ku dim i shfrytëzu ato mirë, dim i këthy në favor tonin gjithmonë, edhe jo pa tjetër të dëmtu dikush tjetër, mirë po letjemi, që me thonë me një farfjale, kontribus të mirës edhe për tjetërin, edhe letjapi mundësi tjetërit, që gjdo mundësi, gjdo derë që na e qelim, edhe për tjetërin, ajo kam e na u këthy. Besojnë atë energji që gjdo e mirë për cilët me të mirë. Gjdo e mirë vjen me një të mirë ose me shumë të mirë atjera mrapa. Kështu që letjemi na ata që vazhdimisht hapim dyrt edhe për vetën edhe për tjerët. Kjo ke një prej tyne. Një tjetër është do me thonë që mos ta lypin lumturinë, mos ta lypin letken besim se lumturia nuk është veçaj qasti, veçaj momenti, veçaj o situata e kryume ku na veç ndihme e entuziast. Nuk është qajo lumëturi, nuk është qajo mirëqenje, nuk është qajo që a neve na përmbush faktikisht. Oshë qajo që e përmenda dhe me herët se vetë zhvillimi jonë, vetë rruga drejtë zhvillimi tonë, vetë ajo tendenca, vetë knatësia jonë dhe vetë besimin Zotin që na vazhdimisht mundohemi me ju dediku ati, mundohemi me qenë sa matë mirë, mundohemi qdo përvoj tonën me observu në mënyrën matë mirë, që në nesër me reflektu mbi ato, edhe me pas mundësi se qka me dhonë që ajo është vetë lumëturia. Krejt rruga jetesa jonë, jeta jonë është lumëturia. Edhe na duhet me pak shtu, jetën si një rrugëtim. Edhe gjdo dështim, gjdo penges, është ajo që na e shohim skaj rrugës. Na duhet mu fokusu të rruga, të qëllimi, jo të pengesat. Nëse vazhdimisht këthejemi edhe këshyrim të pengesat edhe mërmi me ato, kur s'kemi me dalë në fund të rrugës, kur s'kemi me vazhdu hapa para. Shtu që ajo, që ato persona, që ato zhgënjime, që ato që mos besime, që neve na vinë gjatë rrugëtimi tjetës, ato janë thjesht neve me na mësu diçka, me na dhonë diçka, pavarësisht se na nështë ta shpesh herdi me emocionet negative mi pritë, mirë po gjithmonë ato kanë me në dhoni mësim. Mas një kohër kuptan që ashtu ka vitë më konë. Pikresht, me qitë standarde të reja, me qitë kriteret të reja, me qitë kufit shëndetëshëm, dhe me thonë nuk jemë i njejti, nuk jemë anë ujin e njejtë, nuk jemë ujin e njejtë, apo. Tjetër, një pik tjetër është, se nuk po më kujtohen të ashti faktikisht me rëndë, po le tjetë me ndoj një një prej pikave ma të rëndësishme, me nëjë që për gjdo person duhet me rujt përbamjen e ti hynore. Nështë ashtë nuk është diçka që asë me ndohet. Mirë po, nëjë unë përmenda me ere që jemi pjesë e një universi. Është e njëjta gjë, për shembull, universi është i përbam për mija galaktikave dhe përmendëm që është një superfuqi, është një dimenzion atje që na nuk arrim me pa, mirë po arrim me njoft. Në bazë krijimeve ti, në bazë mënyrës që na jetojmë, mendojmë dhe arsyja se na jemi kriju, kallëzon që është një diçka, është një arsyje dhe është një qëllim për krejta këto. Kështu që është njëjtë, kur ti mendo mundohesh më shkëput
Hajtë të temi për besimit në këtë aspekt, për atit besimit qënësor, parimor, esencial, egzistencial, atëherë na nuk jemi më, nuk e kemi më sigurin, nuk e kemi më fuqin që na duhet, nuk e kemi më atë shtytjen për me vazhdu për para. Është si kur një pikuj ku ndohet për oqeanit. E njëjta është, ajo nuk e ka më asë të një efekt. Ajo thjesht observohet prej tokës, avullohet, edhe çka bën, prap ka më kthyer apo në oqean. Unë kam shprehjen, më thanë, jena qenje kozmike dhe s'di pse e mohojmë në këtë punë. Nuk, nuk kena nevojë mi mohu. Më thanë, vim pre ati oqeani, vim pre ati universi, vim pre asaj, le të themi, vim prej hyjnorës edhe na te hyjnora prapë kemi kthimin. Kështu që le ta pranojmë këtë gjë, le të merremi dhe le ta orientojmë veten tonë, energjinë tonë komplet, le të jemi ata më të mirë që shna kemi që vetja ideale që na e synojmë. Edhe asnjëherë vetja ideale nuk mendoj që ka më arrit për pa e pas besimin vetë vetëm, besimin po ashtu njerëzit, po edhe në Zotin. Pa tjetër, pa tjetër. Unë këto do të kisha mbyllë këtë emision, duke ju falimderu të gjithë juve që jeni me neve, rreni me neve, se me neve pas pak në studio vjen Nadi, Nad Pejoni, e kena me jabu hartën Natalia, të shofim se çka po na thot horoskopi i ti edhe i vetë. Ka artë atje për mas kamera vështu në aprit, kështu që na e falimderojmë që është me neve. E unë e këto të dhe dështë mi përmbyllë që tem, po du me thonë që njerës të mirë, njerës të mi, që besarta ju ka folë sot, ju ka folë edhe Flutra edhe Adelina, të gjithë na i kena perceptime tona për besimin, më parim unë për ju thamë, mësoni mi besu vetë vetës. Mësoni mund pështetën vetë vetën, s'kena nevoj, Zotin e i ka dhënë tona për dispozitat e mundshme, nasë si qenje individuale me mujt mi kry punën ton. Shumica, e kom thënë edhe i herë, tona organet në trupin ton punojnë pas një komandë trunit ton. Ata punojnë vetë, edhe mushkënit, edhe të gjitha organet e mënëndshme. Na që ka muj me bo, është me folë, edhe me gjujtë, me durë edhe me komë. E kemi retoriken edhe motoriken. Tjerat janë krejt në dorë Zotit. Dërsa në që të pikë ku jam tash momentalisht, besoj Flutra pajtot. Bazona dhe japë shumë rëndësi fjallës të urtë popullore që i kena na besnik, bono e besë më zë. Që ka shumë për momentin që shtu jam. Nuk e di ndërshtë. Unë nuk jam dirit e që kjo që e besë më smizon, unë jam për me pas shanse që ato thashe edhe në që ose njëtë më ka thy dikush ose më ka thy besimin, gjithmonë e kumë arsyetu edhe i akon pas i nati vishë për qatë pjesën ku mua ka thy besimin, po jo me menu që tash ajë total është i keqë, nuk bënd du të me japë shanca, ka njerës që nështë ta në dalin një që nuk në thejmë besimin, ose në luhatin ka pak, ato i abojmë edhe na dikujna, zdo me thonë që vishë neve në bënd dikush, edhe na dikujna ja kemi bo ka një herë, kemi mësu, është mirë me mësu prej gabimeve tona, na edhe krejt ata që për na shikojnë, edhe me lypëndim. Unë e gjithmonë jam për me lypëndim. Qire, sa ma i madhë që je, aqë po shumë keme falë. Ato djeni. Unë t'isha njës, e kom bo prallën me tupan për 20 vjetëve, t'isha njës më smi falë aktorët e mi, për krejt që ka im bo dheri sa kena mrit të ku jemi, ishte vytë mati mu harru plëcene. Kështu që besnik banoni edhe bes zini, për thëmune. Ama, se një besë me rezerva, dyqyshë. E, unë për thamë, rrujën i vetën prej zemrimit, se personat që mbajnë vete zemrim, mbajnë vete i nati, zili, ata janë destinum për vetë shkatrim. Që që mundone me shliru vetë vetën për këtyre ndjenjave negative, sa ato veç juve ju bojnë dëmë. Absolutisht, asë një efekt nuk e kanë të personat me për cilët ja dedikoni zemrimin. Unë i nisë në shumë prej asaj fjallës që në e me ndirë gjithmonë më ka thonë, sabri e bjen selamitin. Po pra. Edhe këtu përmbyllim këtë pjesë të misioni, e falimderojmë besartin që ke qenë me neve, falimderit, kënaqësi gjithmonë me të pasë në studio. Falimderit, ju. Edhe na përshkojmë edhe me një blok publicitar, edhe këthejemi pas pak.